distancohemi nga ata që akuzohen, është përgjegjësi individuale. Pse i kundërshtoni këtë? Këto janë parallat rilindës si bën këta. Ka një gjë shumë thjesht. A keni vore kur Qante ndirte kokën e Lotit, ish ministri Tahiri kaq. Në një studio ku është një studio i një studio. Po. Që i bëri lavazh edhe ja pastroi fytyrën edhe Tahirit edhe Gjushit. Ajo studio, aty e mamën, pse dole? S'doli rastisht. Doli për dënë mesaj Ramës dhe i dha ca mesaje. Po dhe i ditë para se t'jebi vendimi, foli për shefin e madhë. Pra janë mesaje që kodi mafjes i njef mirë. Kush e njef kodet, kush e njef dhe ditë zbërthet, lezoj kodet e tila, e kuptor shumisht fa mesaje dhe asemi të hiri. Qa dhe asemi? Donë për ta bërim në kuptush. Mesaje tha që unë... Dekodifikojni. Ja të da, jo atë dekodifikojni. Unë brënda të marë ty, sepse kam dosjen, e Olsit. Ai e mohoi të nesme në konferencë shtypi tha. Në asnjë rrethan tha, unë nuk kam punuar si ministër, jo të më dhe tha si ministër, por ju them unë, le çfarë mohoi, çfarë është? E kërcënoi Edi Rama. Pra Edi Rama është ju keni qenë vetë ministri i brendshëm. Potencialisht kishit mundësi domun që të krijoni dosje për kolegët tuaj rreth Erodut? Unë nuk e di këtë gjë për arsye se unë kam bërë veç se politik dhe nuk jam marr asnjë ditë të vetme. Po të njëjtën gjithë me rolin e policit, në fakt. Unë as e kam patur pasion rolin e policit, as kam dashur ta bëj. Pse? Sepse kam pasi punë tjetër, kam pasi profesion tjetër dhe jam marr ju e dini ishte njeriu që kishte qejf të ndroj edhe policë qakullimi, edhe policë krimesh, edhe policë operacionalis, ishte kush ishte? Ishte ai që kanabizë me urdhët e Tiranës kanabizoi Shqipërinë, po jo, s'ka pas ministë tjetër që ka pas pasion. Po mirë, teorikisht ekziston mundësia don potencialisht që një ministri i brendshëm të ketë akses në se ai la kuptohet don që një ministër i brendshëm po ketë se un jam kam që në zyrë ajo është punë policisë. Zoti Babaramo. Po. Aty u them unë një gjë tjetër. Im si keçer, çfarë hyrim në Shqipëri? Pse hyrim në një pajisje? Kur ajo ka është një pajisje që mund ta marrësh kret në mënyrë ligjore dhe ta përdorësh mënyrë ligjore. Sollën partnerët italianë, Interforza. Jo, por nuk ta sjell kush Shqipëri pa se e fut ti. Deri te dera kufit mund ta sjell kushdo në kufi e këtë e fut ti. S'mund ta fus as italian as kush në kufi atë pajisje. Atë e futin vetë prokuroria me firmën e prokurorit përgjithshëm. Dhe ilegalisht prap mund ta futin vetëm bandat si në rastin si në këtë rast që ishte Sajmiri ishte shndrur në band Ministria e Bashkimit. Ka gjë historia. Pra, pse u fut? Për këtë punë po e them, për të përgjuar. Ti lëm gjitha këto. Kodi. Çudi të duket ty? Përmendni shefin e madh sot, prokuroria teorikisht do kërkonte 12 vjet dhe të nesëmen njeriu që kanabizoi Shqipërinë, njeriu që kriminalizoi policinë, njeriu që kontribuoi shumë për të kriminalizuar shtetin, njeriu që krimin e kishte ëndër dhe pasion dhe kriminalet i kishte idhull. Dhe ishte zhyt në batak, si kur në njerë një historinë e Shqipërisë, ky njeri do në shkoj, do në bëj punë korektonëse si dënim, njeri ju që ka bërë miliona euro me trafinë e drogës, do në bëj punë korektonëse të lalifikë. Pse e paragjukoni një vendim gjykate? Sepse një vendim gjykate do në prokuroria mund të kërkoj edhe 25 vjetë, dhe do në gjykata të nëzirit pa fajshë, për munges provash paraqitur nga prokuroria. Nuk është paragjykim. Përse? Jo, nuk është paragjykim. Po. E kemi para lajmruar, të thashë, se më ndërpreve që para se një të themë. Pse? U shkatrua prokuroria e krimeve të rënda. U shkatrua që atë dit a e dosje ka fjetur. Edhe nëse ka qenë në i prov, u shkatrua vetëm që të duken provat. Më kupton? Presioni madh, kur përmend shefi madh, shkopi magjik. Shefi madh lëvizi që të lirohi, se në të kundërt, shefi madh rregullisej bashkë me të. Se po ju a them unë, po ju a them, ka dosje përvoluese për kryeministrin,